Në vendet e Mesdheut, grupet kriminale kanë gjetur një produkt të ri për t'u pasuruar, vajin e ullirit. Grabitja e magazinave, mashtrimet me bilancet financiare janë krime në rritje në zonat ku kultivohet ulliri në Greqi, Spanjë dhe Itali. Bandat kanë zgjedhur që t'i vjedhin ullind, duke prerë pemët e paviela dhe më pas marrin produktin. Grabitësit kërkojnë degë të ngarkuara dhe i presin, pra jo vetëm që na i vjedhin ullind, por i bëjmë pemës një dëm serioz, duhen 4 deri në 5 vite që ja të kthehet në normalitet, është tragjike ajo që ata bëjnë. Hajdutët po i shtyn kultivuesit të mbledhin herët produktet dhe të knaqen me rendimente më të ulta për të shmangur dëmtimet afatgjata. Vitin e kaluar me 3.7 kg ullin do të prodhonim 1 kg vaj. Tani janë afërsisht 10 kg ullin për 1 kg vaj. Për 600 kg e mi do të marrë 60 kg vaj. Vitin e kaluar mora 180. Pas dekadash rritjeje, tregu global i vaj të ullirit është ndërprer pas një thatësire gati 2 vjeçare. Me kërkesën globale që mbetet e lartë, prodhuesit besojnë se problemi për muajt e ardhshëm nuk do t'jenë çmimet e larta, por prodhimi i pamjaftueshëm për të plotësuar nevojat.